pe cei de-ar s-o fi întânt. Deci să mânce de-ar s-o fi întime. Natyrat fali bardhos i bora vashpër mësteje jetën që bora amën se dy syto mi kanë vërbu mi kanë vërbu e moj ka qurelat ka qurelat e tu ah ty mjeri unë jam i vetu ah ty mjeri unë jam i shkretu kam me t'kujtu s'kam me t'haru unë s'kam me t'haru e moj ka qurella ka qurella të tu.